Temperaturat e larta të muajit korrik kanë shtuar rastet me viroza në Belsh. Në qendrën shëndetësore çdo ditë paraqiten pacientë nga grup mosha të ndryshme, të cilët kërkojnë asistencë mjekësore. Kryesisht pacientët paraqiten me temperaturë të lartë, diarre, të vjella dhe probleme me helmimin e ushqimit, me bluzat e bardha që janë duke u përballur me fluks personash për injeksione. Teksa evidentojnë simptomat më të shpeshta, këshillojnë qytetarët të mos ekspozohen në temperatura të larta, si dhe të kenë kujdes me ushqimin që konsumojnë. Me viroza janë shfaqur raste, nga tamponët që janë bërë, kanë dalë disa pozitive. Kur jemi në marrim ekipet dhe në shtëpi. Temperaturë, të vjella, utje trupi, gjithshme. Mosha ka kap të moshat pediatrike. Nga kapur, gjithë moshat. Veç virozave të sinës edhe në Belsh ka shtim të rasteve me Covid, kujtojmë se Belshi është një qytet e cila mirëpret mjaft turist, ndaj dhe mundësit për të përhapur virusin janë më të mëdha.